Nuk kalon për shtypje moli të murit që është në Veçlinë time, profesor, edhe qyteti Berati time, prej ordi nga Berati. Na thuaj çish nga familja jote ke dëgjuar, cila ka qenë ndonjë legjend më e mirë ose më ëmbël për molin e të murit? Unë me origjinë jam nga Skapari, pikërisht afër qytetit të parë të botës, që quhet Vlusha. Vlusha. Qyteti Vlusha, kryegjata nga Apollonia, Gajtani në, ose Guri i Zi në Shkodër, janë qytetet e para të botës, ku njeriu vinte nga civilizimet me shkrimet hieroglife, me shumë gjëra të pothuajse të formuara në atë kohë, që ishin baza e atyre që ne gëzojmë sot. Dhe Vlusha është qytetërimi i parë, mund të jetë rreth 10-12 vjet përpara. Pastaj kemi atë që ndodhi përmbytjen e malle dhe duke qenë qyteti mali Tomorit afër këtij qytetërimi që quhet Vlush, atëre Tomori u përjetua si një mal që ata që u ngjitën në mal, ata shpëtuan nga përmbytja dhe që atëre ngeli si një mal i madhërisëm, mal i gjithfuqishëm, mal me një magnetizëm të madh mbetës dhe edhe kremtohesh dhe celebrohesh pikërisht dita që njerëzit shpëtuan duke u ngjitur në mal. Duke u ngjitur në mal. Edhe ajo që themi ne mallkim, vjen nga fjala mal ikim. Pra, ata që ikin mal i shpëtuan aty mallkimin të përmbytjes. Prandaj quhet mallkim, mal ikim. Ne i themi mallkim pra. Pra, ata që ikën shpëtuan nga ky mallkim i madh që ndodhi natyra me njerëzimin. Në vitet 12.000 para erës sonë, kemi një ngroje të madhe globale, shkrirje të akujve. Këto më mëson gjeologjia dhe këto janë të sigurta, këto që po them, sepse janë shkencat vegetuar. Po. Dhe ndodhi një periudhë shumë e fuqishme që ne e quajmë Holocen, periudha 10.000 vjet para erës sonë, 12.000 vjet sot, ku detet arritin që të përmbysnin nga një tregje që bën detet në vitin 25.000, u bën një tregje shumë e madhe e deteve, ku thecitë u zvogluan thecitë e deteve dhe pasaj nga ftoje globale, 25.000 dhe 17-16.000, erdhi ngroja globale, që ka filluar që atëherë, që akoma jemi në ngroja globale të natyrës, po sot jemi në ngroja globale plus edhe ngroja njerëzore. Pra atëherë ishin thjesht proces natyror ngroja globale. Dhe në këtë kohë vjen deti, pushton tokat, që ishin tokat e urta, ishu dhe urt, i pushtoi, por në kohë njerëzimi ishte i formuar si civilizim, sepse ata dinin, ishin astrologë, priftrin të Pelazga po Ilirë, dinin të flisin me gjethet e lisit, dinin të parashikonin dhe kishin vëzhguar për 3-4 miljetësh galaktikën, ishin astronom, astrologë dhe dinin dhe mësuan ligjet e natyrës, se kur ndodhte të tërmeti, sismika, përmbytja, vulkani dhe këto ligje ata i kishin pothuajse të studiuara, si ishin ligjet e kafshëve dhe kanë ndetur dhe 3-4 mijë vjet që këtë e pranon shkenca, qoftë shkenca sanskritishte indiane, po edhe shkenca e pelazëve që janë pelazgët janë që jemi ne vazhdimi vertikal i tyre, jemi ne shqiptarët. Pelazg, Epir, Ilir, Arban, shqiptar. Pasardh vazhdues direkt. Kjo vërtetohet me, sot është vërtetuar me mira mekanizma ose mira artefakte. Mira, kujdese, jo qindra, mira. Që qindra i ka mund këtu në kompjuter. Dhe që t'i bje shkurt, dhe këta formuar një kulturë të ateshme që quhet që i lanë në formën e emblemave. Emblema kush janë? Piramidat, janë kalat, fortesat. Është e drejta doksore, po e doksore, toksore. E drejta e vjetës zakonore. Po jo zakonore, se fjallë serbe, po doksore. Doksore do tot toksore ose dheusore e toks vjen matematika, vjen astronomia, këto janë emblema gjua, falni, gjua shqipe, gjua zotit. Me këto emblema, me besimin, vjen besimi, vjen lauta, vjen që gjyshja tregon këto ligje të natyrës, gjyshja tregon të bir nipit ja tregon me laut, me një fije kali. Po ndërkohë u bë e drejta doksore, që pse to duhesh të kthyer në korniza ligjore. Kjo shkencë u doktesh në korniza. Pra, gjitha këto emblema që i trashëgon vetëm një popull, që është pasaj e karakterizuar me veshjen, me etnokulturë, me plisin, me gjubletën, dhe gjitha këto bëjnë atë që quhet perandori e kulturës botërore. Dhe quhet etnokultura shqiptare, është një perandori e pashoqe në kulturën botërore. Në këtë kohë u zgjodh një mal i cili mblidhte, ishte festival. Mali Tomorit ishte festival.
aty un kam bajtur në rreth tomorit, po nga para tomorit, që quhet Darda, që quhet Qezma e Terikatit, që quhet Fusha e Elisave, edhe un kam bajtur dhe kam vizituar shpesh. Dhe aty neve po të dim, neve mund të unë kam bërë këtë libër me pika, po këtë libër, po ndërkohë me lej një sekond, ndërkohë unë kam pasqyruar me anë të një harte, që është më e detajuar harta, ndonë më ndihmon pak këtu. Po. Dhe kam pasqyruar, ky është mali Tomori. Ky është maja Çuka e Peljes ose tre plaka që ka ardhur dhe pullumi nga Egjipti. Dhe ky është një kala që quhet Kalaja Pellazge, me mure pellazik, dhe vetë kalaja ka një torre ku Zeusi ulesh mbi atë. Kalaja Zeusit. Kalaja Zeusit, froni Zeusit. Pastaj Zotit pagan. E Zotit pagan. E than e popullit dynor. Se pagan është konotacion. Po. Si Helen, pagan, ndërsa populli nor që janë vetëm pelazgët, që janë populli nor, Dodona, paltore e popullit, Homeri, Hesiodi, nuk e quajnë popull pagan pelazgët. Në këta më vonë e quajnë pagan, është populli nor, divin në latinisht, është populli nor. Dhe Zeusi, kur Zeusi ishte buri i Dias, ose vetë quhet Dia, po që më të ndi, është di. Me dit? Me dit, po dielli, ç'është dielli? Është dia, yll. Dia në formën më të lartë të dijes, edhe bashkë me ellin ose yllin, yll, diell, hyllës. Hë. Është dielli. Po ju më thon djali i shtëpisë i parë që lindë, quhet djalë, quhet diell. Djali i shtëpisë. Po dielli është dituri, është dëshim, është dituri. Po nga dituria vjen dotore, i ditur në doktrina ose doktrina. Pra, shikoj sa gjëra ka folja e thjesht e shqipes, një rrokshe me dy germa D dhe I, di. Di. Ku vjen djeli atjera, ose vjen e djela ditja. Por kjo është mali Tomori. Kjo është mali Tomori, dhe mbasi i për në këtë kalaktu, të 14-a, që është kështjela e Pellazgje, i për në këtë fronin e Zeusit, dhe ti e shikon në majën e Tomorit, majën më të male, që ne i vumë jamra Çuka Partizani, futja kot, po ajo ishte pikërisht Çuka e Peljes, e tre plakrave, që përcaktonin fatin e njerëzimit dhe fatin e motit, dhe ti e shikon atë si që jemi në bashkë, që ka qafë. E shikon si në pullem të dorës. Dhe nga aty ti mund të meditosh, mund të gjurmosh, mund të shofësh gjithë, dhe po ti ipesh në majën e Tomorit, në Çukën e Peljes, ti shikon gjithë trepën pelazike, nga Dakët deri ke Baskët. Nga Iberët, që janë Iperotët, Iperët, janë Spanjollët, janë Iberë, janë Iperë, janë ata popujt e lartë, janë Hiperboreanët, ata popujt Borean të veriut. Pra, shef trevat ku jetoni me pelazgë. Edhe kjo është kuptimi i majës e Tomorit. Pra ndaj u zgjodh si mal në qendër, si mal i madh, babamal, si vazhdimi një qytetërimi që ishte Vlusha, mbrapa mali Tomorit dhe qytetërimi i Vlushës, si një mal me burime pa fund ujore, tot plini, ka mbajtur tot plini, plini plaku dhe plini i dy gjeografët më të mëdhenj, që nuk ishin bënë pushtet, ishin publicista në zë të kohës. Edhe tot vend ku buron gjithçka. Gjithçka është burr, domethënë burim, buron. Dhe jo më kot, të tjerë thonë që është një malë që fshe me qindra liqene, qindra, me numër, 1, 2, 3, 100 liqene të thetsis. Është malë ku ka ku pritrind selenët, apo helenët më vonë, helenët, po selenët, që kishin për parime, kishin besimin hënor, besimin hënor, pasaj vjen dhe besimi më pas djelor, pandaj dhe Shqipja bëhet me dy krena, një kokë përfaqëson enën, një kokë përfaqëson djelin, po Shqipja me dy krena është dituria dhe errësira, e kuqja dhe zeza është dituria dhe errësira, është dita dhe nata, është buri dhe gruaja, është femra dhe mashkuj, është e padituria dhe dituria, pra Shqipja me dy krena me flamurin kuq edhe zi është një emblem e pa diskutueshme e popullit pikërisht parak europian, të paktën europian, po edhe botror. Se fakti që në piramidat e Meksikanëve, e Meksikës apo të Aztekëve gjen fjalë shqip, do të thotë që kultura e tyre ka lidhur pas kulturës pellazgje. Se gjen në piramidë